Territori i Kosovës për datën 30 qershor 2026 do të karakterizohet nga një mot i nxehtë gjatë paradites me kthjellime dhe intervale me diell. Gjatë pasdites pritet zhvillimi i vranësirave, të cilat në disa zona mund të shoqërohen me rreshje lokale shiu dhe ndonjë shkarkesë elektrike. Temperaturat mbeten të larta, por në mbrëmje pritet një freskim i lehtë. Paraditja do të ketë një mod kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja do të sjellë vranësira kalimtare me mundësi për rreshje të izoluara. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 15 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 35 gradë. Era do të fryjë e lehtë nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 2 deri në 6 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:54 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:24 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovic 16 deri në 34 gradë Celsius. Podujev 15 deri në 33 gradë Celsius. Skënderaj 16 deri në 34 gradë. Pej 16 deri në 34 gradë. Prishtinë 16 deri në 35 gradë Celsius. Gjakov 17 deri në 35 gradë Celsius. Malishev 17 deri në 35 gradë Celsius. Gjilan 16 deri në 34 gradë Celsius. Ferizaj 16 deri në 34 gradë Celsius. Kaçanik 15 deri në 33 gradë. Suharek 17 deri në 35 gradë. Prizren 17 deri në 35 gradë Celsius.